do të bashkëbisedojmë me Sihana Bejtullahun, e cila na vjen nga organizata Germin. Sihana, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po ju përshëndesim së pari. Faleminderit, do të përshëndes juve, faleminderit për pjesën. Si po i kaloni këto javë, duke punu vazhdimisht online, por në anën tjetër po e kryeni një punë të madhe në ndim personave të varfër në Kosovë? Po, punën online e kemi vazhdu më njëherë pas lajmin në nuk mund të dojmë në persona, kemi vazhdu kontaktu me diasporën, duke pyt dhe ata si zakonisht se qysh mundën me ndimu vendin edhe në këtë kohë të vështira. Mandej, qysh e përmendit edhe ju, e kemi kanalizu këtë formë të ndimës në mënyrë që ne menduam që është më e mira, duke marrë për arsyesh familjet në nevoj, kanë nevoj të vazhdushme për ndimën tonë, po në anën tjetër edhe numri i familjeve në nevoj është rritur, për shkak të shumë vende të punë të janë shuar për tashe pako, dhe vendosim të hapim kampanjën Besa për Kosovën. Besa për Kosovën është, dhe më thënë, ka qenë si iniciativë e rjetit të bizneseve shqiptare, dhe të fondacionit Besa në Bavarit të Gjermanisë, dhe kështu që në bashkëpunim me klubin e produsëve të Kosovës edhe me Gërbinin vendosim që të ndihmojmë produsit vendor duke blerë pakos nga produsit vendor dhe duke ndihmuar familjet në nevojë në komunat të ndryshme. Si ka ecë ky aksion deri më sot, sepse nga muaj i kaluar në fakt ju e filluat këtë aksion? Po, ka fillu në fakt të hanën, dhe më thëni kemi një javë gjysë që veç kemi dalë në online. Ka shku të mirë, dhe tash ne kemi ndihmuar tre komuna. Kemi fillu me komunën e Vitis, në të cilën kemi shpërndarë 600 pako, në bashkëpunim me 500 pako kanë qenë nga të blerë nga diaspora dhe 100 pako kanë qenë të dhuruara vetë nga prodhuesit vendorë. Pastaj kemi vazhdu me komunën e Kamenicës, po ashtu kemi dhuruar pako atje, dhe së fundmi kemi qenë në komunën e Vështrisë. Jemi në përgatitje për komunën e Katërt, e cila brenda këtyre ditëve vetëm do të mbulohet me pako, me ushqim dhe do të thënë produkte higjienike të cilat i përmbanë këtë pako. Po, unë e thashë që keni fillu nga muaj i kaluar, ndonë se ndima dhe thot në shpërndarin e tyre janë vetëm nga data 13, pra një javë gjysë, si që e përmende, por përgatitjet dhe gjithë puna ka fillu shumë herët. A ka qenë e vështirë që të bëhet një organizim i tillë për të marrë ndima, për të grumbulluar pra ndima nga tërë vendet ku janë banuara me shqiptarë? Dhe sa janë përgjigjë kësaj ftese bizneset, bamirësit në përgjithësi, mund të them lirësht? Po, diaspora jonë asë njerë nuk në kalën kesh, në asë një fazë tjetër duke marë prasysh që koronavirusi nuk në ka prekur vetëm Kosovën. Koronavirusi është një krizë cila i ka prekur gjithë botën, qëfë në aspektin psikologjik, po ashtu dhe në aspektin financiar. Po, ne vetë jemi kontaktuar nga Fondacioni Besa i cili është në Bavarinë të Gjermanisë, e cilët kanë thonë që përdojnë të ndihmojnë në farë formë ose tjetër Kosovës dhe produkteve vendore. Kështu që ekipi është i përbërë prej 9 personave, ne çdo ditë jemi në kontakt të vazhdueshëm me mesazhe, me thirrje gjithkohën, po një ndim të madhe në kanë ofru edhe një bashkëpunim shumë të mirë edhe komunat, po sa që është në shpërndarjen e ndimave në përshtëpi, duke marë përësysh masat e fundit për reduktimin e orëve televizjes, ka qene pa mundur për një dhe si staf që të dalim dhe të t'i bërim dikon 45 familje brenda një komunës. Brenda edhe komuna ka shfaq një interesim shumë të madhë, komunat që të bashkëpunojnë me neve dhe të nëndimojnë përsa që është në shpëndarën e këtyre pakove. Po, në fakt ju jeni referuar këtyre komunave dhe në bazë të listës që ata i kanë të rasteve sociale edhe është bërë adresimi i ndihmave. Me gjitha të në këto kohë pandemie është rritë kërkesa edhe në një numër të madhë të familjeve të cilat nuk kanë qenë si raste të asistencë sociale dhe po e shojmë se gjdo dit po kërkohet ndihmë për to. Apo keni mundësi që të mbuloni sepse po e vërejmë qoftë kryqi i kuq, qoftë ju në këtë rast, qoftë dhe shumë organizata tjera të cilat po meren me humanitet.
humanitet, vëmendjen e kanë tek familjet të cilat janë në listën e familjeve të varfra. A po mbetën pak anash edhe disa familje të tjera të cilat kanë nevojë, por që s'kan qenë në këtë listë? Si të ndihmojmë atyre? Këtë drejt, lista është shumë e madhe, nevoja është shumë e madhe, përveç kësaj është e vazhdueshme. Dhe të thotë, ne nuk e dimë dhe sa kohë dhe të zgjasë që të kemi nevojë për ndihmat të tila. Në bashkëpunim me komunat, përveç këtyre listave cilat janë për domethënë asistencë sociale, se cila komuni ka këto shtabet emergjente dhe cilat po ashtu këto lista po i rrisin me persona të cilët po paraqiten dhe domethënë që për atë përmenda që lista në vazhdimsi është në rritje e familjeve të cilat janë në nevojë, kështu që ne po kujdesemi që në bashkëpunim me komunën të shpërndajmë ndihmat ku është më së shumti nevoja. Po, tri komuna i keni zgjedh deri tash, si e keni bërë për zgjedhjen e komunave? Meqense në një lajmërim që e keni pas, keni vendosur që të ndihmoni më tepër komunat të cilat janë në karantinë. Po, jemi në kontakt vazhdueshëm me kryetarët e komunave dhe me këto shtabet emergjente. Ndodh që ka komunë që jemi në kontakt dhe na tregojnë që për momentin kemi marrë ndihmë me ushqime për këto ditë, kështu që provojmë të kontaktojmë pas një jave. Ndërsa komunat të cilat kanë më shumë nevoj dhe vetë po na shkrujnë dhe vetë jemi në kontakt me to. E mira e kësoj kampanje që dëshiroj të theksoj është që është e vazhdueshme. Ne dhe të vazhdojmë këtë bashkëpunim, dhe të vazhdojmë me punu dhe i sa kemi mundësi edhe kemi fonde për me mbulu të gjithë komunat. Dëshira jonë është me mbulu gjitha, me shumë dëshirë të mbulu edhe gjithë familjet, po ne aqë sa po grumbullojmë, aqë po i dërgojmë të një komunë. Aqë sa po grumbullojmë të pola, po i dërgojmë të komunat tjetër. Kru që i ftoj gjitha ta që jëmë duke në ndjekë dhe kanë dëshirë me u bo pjesë e fushatës, mundën me gjithë fushatën në Facebook Besa për Kosovën, edhe një pako për një familje kushton 26 euro. Kjo pako përmban produktet kryesore, ushqimore dhe higjienike, për një familje. Të gjitha produktet janë made in Kosova, edhe pakoja përmban mjell, vaj, orez, makarona, gjërat esenciale, gjërat esenciale ushqimore dhe higjienike si shampona për dur, për trupin, për rrobat. Do të thotë me një pako 26 euro ne mund ta mbulojmë një familje. A është mjaftueshëm për sa kohë keni paraqitur që mjafton një pako e tillë për një familje? Mjaftueshëm e dim se nuk është, por spaku sa e zbut gjendjen për sa kohë? Kjo vlerë në 26 euro. Kjo pako, dhe më thënë, është për 10 ditë dhe në 2 javë, dhe dhe më thënë, është të përshtatshme për një familje me 4-5 anëtarë. Sa pako i keni shpërndarë deri tash, sa keni evidenca, a dallon nga komuna në komunë numri i rasteve, a ka dallime të mëdha, sepse është e pamundur që t'jenë të njëjta? Tri komuna ishi deri tash, Vitia, Vushtria dhe Kamenica, nëse zgaboj. Dhe Kamenica, po, deri tash, dhe më thënë, ne kemi shpërndarë 1400 pako, edhe dhe më thënë po presim që të vazhdojmë me komunën e Gjakovës, dhe më thënë gjatë kësa jove, të shpërndojmë edhe disa pako atje, kështë që të gjitha, është pa mundur të mbulohen të gjitha familjet brenda një komune, për shkak të numër, si që përmenda numër të madhë, po jemi duke u mundu që në kontakt vazhdueshëm me komunat, bile një pjesë të asaj liste të mbulohet nga Besa për Kosovën, nga ndihma e diasporës, që e përbojnë kjo kampanjë, kjo përshkak. Komuna e Malishevës, komuna e Feriza, i gjithashtu janë komunat të cilat kanë qenë më të prekura nga pandemia. Si po shkon ju më pas listën, si po e përpiloni, cilat janë parimet tjera që po drejtoni për të ndihmu ndo një komunë? Po, dhe më thënë, zakonisht ka qenë që kanë qenë në karantinë, komunat më të prekura nga Covidi, dhe po ashtu varfëri, dhe më thënë, sa është lista e personave të cilët janë në nevojë, familjeve në nevojë. Dhe më thënë, këto kanë qenë disa prioritereve, edhe, dhe më thënë, në vazhdimësi në kontakt me shtabin emergjent, ku kemi pyetur se a ka nevojë për qëmë dhe mund të sjellit sot apo nesër, apo mund të pritet edhe një javë edhe dy javë, duke marrë për arsysh që kampanja dhe pushata do t'jetë e vazhdueshme, këtë po munduemi që ta bëjmë edhe në tërë, nga shtëpit.
Po, ju e përmendit komunën e Gjakovës, ndonë se fatmirësisht është më pak e prekur, por në anën tjetër, në aspektin ekonomik është një komunë më e varfër. Po, e vërtet. Edhe, po, dëmë thënë, edhe vetë nga më kanë drejtu, nga kanë shkru, kanë pyjtë se a kanë mundësi me marë ndima, sepse kanë shumë familje në nevoj, dhe jemi në kontakt edhe me personat cilë ti kemi në teren, sepse edhe koordinimi me klubin e prodhuesve në këtë rast është shumë i rëndësishëm, përshka që ne shkojmë në formë të organizuar, edhe dhe më thëni kemi për brenda ditës, kemi të gjitha produktet prej prodhuesve vendorë që i marim, i dërgojmë në qytet, edhe kjo dhe më thënë edhe ona logistike, ka nevoj për organizim, pra ndaj na duhet gjithë kohë të jemi në koordinim mes prodhuesve, mes Besës Gjermani, mes komunave që i kemi këto, dhe kështu përmunduemi që sa ma shumë të dalim në ndim familjeve cilat ka nevoj. Po, në bizneset në vendin tonë, sa po kanë mundësi që t'ju ndihmojnë? Duke di si ju në një farë mënyrë po u bëni favor shumë bizneseve duke marë produktet e tyre, sepse e dim që gjitha pra janë prodhime vendore. Po në anën tjetër, sa vetë bizneset janë ato të cilat po kontribojnë me mjete, me produkte për t'u ndihmu familjeve të varfra? Po, bizneset për... Kanë qenë shumë të knaqëra kërë kemi ofru këtë ndim, ato kanë kontribu vetë me 100 pako, dhe 100 pako të cilat janë dëru nga vetë bizneset, po duhet marë parasysh që bizneset po galon një ko gjatë të vështirë, duke përnuar me staf të reduktum, edhe duke u balafaquar edhe ata me këto pasojat të cilat po i kalujem të gjithë në kohën e pandemis. Po bashkëpunimi nuk ka mungu edhe kanë qenë shumë bashkëpunose dhe shumë falenderus gjithmonë ndaj diasporës, përshkak që me anë të kampanjës, me anë të parave që pëmbullohen, që pëdërohen në këtë fondacion, pëmbahen edhe vendet e punës edhe përvashdohet puna edhe të këto kompani vendore. Po, si po e bëni për zgjedhjen e marrjes artikujve, duke ditë se në vend ka prodhues të shumë dhe dikush mund të favorizohet më tepër, dikush mund të ndoshta më pak. A e keni pas vështirë në këtë aspekt, pra se si ta bëni për zgjedhjen nga kush, nga cilë prodhues të merren produktet që po udhërohen familjeve? Sepse mund të jetë një produkt me disa prodhues vendorë. Jemi të drejtë. Dëmë të nështë, ne si Gërmeni jemi në bashkëpunim me klubin e prodhuesve të Kosovës. Klubi janë të organizu, ka një rjetë të bizneseve të produkteve të Kosovës, dhe ata direkt janë marë me përgjedhjen, ka qenë e hapën si ofertë, dhe kush ka dashtë me marë pjesë, ka marë pjesë, është bërë kjo pako janë në vlerën e 26 eurove. Dhe të klubi është në kontakt me prodhues të made in Kosova, cilë të bëjnë përgjedhjen edhe merëm i bashkë me këtë pjesën logistike që këto produkte të mbërrin direkt nga prodhuesi të familjet e nevojnë. Po, apo e vreni se po përritet numri i aktivistëve i atyre të cilët po kontribojnë për dhënje të mjeteve për të blerë pakot tila. Duke ditë se pandemie pra ka përfshi tërbotën e them, po ashtu shqiptarët pra e dim se nuk janë në gjendje dhe shumë të mirë ekonomike, sidomos në vend, sa po mund të kontribojnë për pjesën tjetër që janë në gjendje edhe më të keqe ekonomike? Është parë një kontribut i vazhdueshëm diasporës shqiptare prej fillimit të kampanjës dhe në vazhdimësi edhe tash. Përveç kësaj, një pjesë tjetër që kisha me përmendë kampanjës është përmendë si Giving Tuesday, e cila është më shumë si në kulturën amerikane, që të martën e parë të muajit maj, gjithmonë e përdorin për bamirësi. Kështu që në kuadrë të Giving Tuesday edhe ne si organizatë, si kampanjë, dhe pusim që se cili person i cili ka dëshirë me rritë fonde, mundet me rritë fonde në emrin e ti, edhe ato fonde të shkojnë në kuadrë të kampanjës. Kështu që kjo kishë me rritë shumë edhe vetë
besimin e personave që dërojnë, duke marrë parasysh që aq para sa ata dërojnë, ato shkojnë 100% për vlerën e këtyre produkteve dhe për ndihmën në familjeve në nevojë. Domethënë, nuk është një kampanjë e cila do të ketë ndalje të parasë në asnjë formë. Në momentin që futesh në Facebook, e hap një fundraiser në emrin tënd, dhe të gjitha të follat me fëpërk më 100% aty në follave që do t'i rrisësh, do të shkojnë për vlerën e këtyre produkteve dhe pasaj tek familja. E rëndësishme është që ne gjatë gjithë kohë postojmë në postën tonë dhe shumë të hapur për kushdo që do të dëshiron me na shkruaj me pyetje për detajet e kampanjes. Po ashtu ne i qesim online të gjitha shpenzimet cilat janë bë, gjitha videot dhe fotot të shpërndarjes këtyre paketave, dhe domethënë se cili donator ka të drejtë në qasje të gjitha shpendimeve që janë bërë për kampanjën. Kjo është e mira e këtij bashkëpunimi që kemi edhe me organizatën Besa Foundation edhe me klubin e prodhuesve të Kosovës. Për ne është shumë e rëndësishme vetëm që ato të pullat në lidhura të përfundojnë aty ku ka shumë të nevojë. Dhe është një punë vullnetare që na bëhet nga të tre organizatat. Kështu që unë i ftoj gjithë ata që kanë dëshirë vullnet me ndihmu, me na shkru, edhe me u interesu, ne mundemi me ju ndihmu me hapë kampanjën e vetë dhe të cili me mbledh për vetë dhe me dhuru për Kosovën edhe për familjet në nevojë, dhe po ashtu me ndihmu ekonomisë të Kosovës duke vlerë produkte made in Kosova. Po, Sioana, sa po është vështirë që të punot nga shtëpia në fakt, në këto rrethana, duke ditë që organizojni me grupe, me klube të ndryshme, apo mund të tja del një mban tër këtë organizim të bëni gjithë në mënyrë elektronike, përveç bartjes e këtyre pakove të cilat po e bëjmë pra shpërndarin vetë komuna, deri në dyert e shtëpive të skarnorve? Në fillim, java e parë ishte shumë sfiduese, për shkak që gjithë shka u dashke me bo online, edhe kishe ndjenjen që nuk është ndodhë diçka tjetër jashtë, për shkak mos kontaktit me jashtë. Kur kemi shku në komunën e parë, kur kemi pa kamionat me malë, kur kemi pa paku të shpërndarë, që atyre kemi besu që me të vërtet, wow, pas ka ndodhë diçka, ku ka bu një punë, se puna për i shpis, i ka të mirat e veta, po edhe në anën tjetër, po ka shumë mangësi në kuptimin e ndjenjës që jetu të është ndodhë diçka dhe... Po arrihet qëllimi i gjithë kampanjën. Kështu që ajo ka qenë mos fidusja, po tash veç jemi mësu, po me ndoj njerë jo është qenë shumë adaptushme, veç jemi mësu edhe gjithë e dimë, kur i kemi orare tona i dim, paka shumë për gjithësi që shi kemi edhe puna po shkën më me letësi se sa në të vetë. Po, familjet e varë, frasi, po e presin këtë ndim që po a bënim? Janë të knaqura? Definitivisht, po, ki marim shumë mesazhe, marim shumë urata, nështë edhe në profilet tona private, por edhe në përgjithësi në kampanjë, po mendoj që solidariteti në kohë të vështira është mëse i nivojshëm. Kjo pandemi ka qenë një fatësi e madhe në përgjithësi për njerëzimin, po në anën tjetër mendoj që na ka japë disa mësime, edhe definitivisht një ndërta është që të bashkuar mundemi me kalu për pandemi edhe kriz edhe me letë, prandaj dhe qëllimi i kampanjës që t'jemi të bashkum edhe të munduemi që sa dhe pak të letëkojmë krizat që mundemi me i pasë gjithë ne në format të ndryshme. Po, fushatën do të vazhdoni deri në përfundimin e luftës me COVID-19. Mendoni se do të rritet numri i personave të cilët do t'jenë donues në mbledhjen e fondeve dhe a do të përfshijnë gjitha komunat e Kosovës, apo a do të ketë nevoj që sërisht ju t'ju ktheheni prap rasteve të njejta për t'u ndihmuar për një dy avor tjetër? Po, qëllimi jonë është që të mbulojmë sa më shumë komuna që të mundemi, aqë do më thënë sa kemi ponde, po shpesojmë që situata me Covid-in nuk do të zgjasë shumë, po në anën tjetër po shpesojmë që personat që dëshirojnë me dhëru nuk kanë me mungu edhe ndihma aty në dhëtë vazhdoj të dhëruhet për këtë fushat.
Ne fushatën me qëllim e kemi organizuar në atë formë që është fluide, domethënë është e ndryshueshme varësisht prej nevojës së domethënë në teren dhe në anën tjetër varësisht se sa do të kemi fonde nga jashtë. Kështu që ju ftoj që të na ndjekni për me pa se qysh po vazhdojmë me komunat tjera, në anën tjetër ju ftoj me na shkru nëse keni ndonjë sugjerim apo keni ndonjë ide rreth qysh kishim mujt me ndihmu këtë kampanjë. Në rëndësishme është që po ndihmohet ekonomia e Kosovës, në rëndësishme është që po ndihmohen familjet në nevojë dhe ndihma nga diaspora nuk po mungon. Do të thotë njëherë për fund, po e përmendim gjithë ata të cilët kanë dëshirë dhe mundësi që të ndihmojnë skamnorët në Kosovë, mund t'ju gjejnë në Facebook në faqen Besa për Kosovën. Është kështu? Fundraiser është Besa për Kosovën. Po, domethënë është i krijuar në Facebook. Të gjithë ata që dojnë me dhuru munden me e gjithë në Besa për Kosovën, edhe me dhuru përmes Facebookut, sepse nuk do të ndalet, domethënë nuk të paguajnë me kartelat e tyre, edhe asni parë nuk do të ndalet në rrugë. Do të shkoj 100% do të shkoj për fundraiser. Po. Dhe për fund, keni fondet mjaftueshme për të vazhduar këtë ditë edhe me komunat e tjera apo apo keni fillu me ushteru? Po, jo, kemi fonde, do të që të vazhdojmë edhe me komunat e tjera. Si pas gjitha gjasave, do tjetë komuna e 4 tashtë mrenda kësa jove, por nuk po munde me thunë të fundimisht, përshka këtë edhe komunikimet që të kemi me funitor, të me thunë dhe të ndirë cila është data, dita, kur po dhurojmë, përshka këtë organizimit në të aspektit logistik, po definitivisht po vazhdojmë me komunën e 4 brenda kësaj jave dhe për të vazhdu me komunën e 5 në fillim të jave së ardhshme. Mirë, suksese juve për punën që po e bëni. E urojmë që të mbledhni sa më shumë fonde për të dalë në ndihmë atyre të cilët ka nevojë më së shumti në këtë kohë. Faleminderit shumë Rita, faleminderit për hapësinën edhe për bisedën që e patëm bashkë, po shpresoj që ndihma nuk ka më mungo. Urojmë të jetë kështu.